अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Pas recitimit të surës El-Fatiha, Hazuri recitoi ajetin e Kuranit, përkthimi i të cilit është: Më kujtoni mua, edhe unë do t'ju kujtoj ju, dhe më falenderoni dhe mos u bëni mosmërinjohës. Alhamdulillah, të dielën e kaluar, Gjelsa Salana e Gjermanisë ka përfunduar. इस मर्तबा नई जगह पर जलसा मुनक़िद करने की वजह Këtë herë Gjelsa po mbahe në një vend të ri, इंतज़ामिया और अमीर साहब को edhe për këtë arsye एक शौक और एक एक्साइटमेंट भी थी. organizuesit e xhamatit të Gjermanisë edhe amiri i Gjermanisë जमात को भी होगा. kishte një patos të veçantë, पहली जगह जो थी edhe sigurisht edhe anëtarët të tjerë të xhamatit do të kishin këtë patos, सिर्फ एक हॉल sepse ishte një vend i ri, और वो भी edhe herëve të kaluara ku mbahe Gjelsa aty ishte vetëm një sallë, फिर औरतों के लिए e cila po ngushtohe vazhdimisht, जिसमें गर्मी के दिनों में edhe për gratë bënim një sallë të re, खासतौर पर बच्चों वाली औरतों के लिए edhe aty gratë me fëmijë vështirësoheshin, काल शुरू हुए. ndërsa këtu यहाँ बड़े और एयर कंडीशन हॉलों की सहूलत मौजूद në है. vendin e ri në Karlsruhe बाद और सहूलतें भी थीं. këtu ishin salla me klim, me kondicioner, इन सहूलतों की वजह से kështu që एक्साइटमेंट për shkak të këtyre lehtësive anëtarët e xhamatit patjetër do të kishin një patos të veçantë, por për shkak se ishte një vend i ri, इंतजामात होने के बावजूद एक फिक्र भी सबको थी. edhe pse kishin të gjitha lehtësimet, por होनी चाहिए. kanë pas edhe pak frikë, और एक मोमिन की तो ये por खासियत है edhe kjo frika duhet të उसे ishte, फिक्र रहती है sepse कि कहीं një besimtar और पसंद gjithmonë kujdeset गलतियों की वजह से për çdo gjë. कोई ऐसी बात ना हो जाए Ai mendon që për shkak të ndonjë gabimi të vogël të mos ndodh ndonjë e papritur, या e cila të किसी sjell मासियत की वजह से ndonjë famë të keqe për xhamatin, नाराजगी का बायस होकर बाज़ मसाइल पैदा ना e cila
të mos shkaktoj mos pëlqimin e जब तक Zotit इंसान की नजर edhe të mos krijojë problemet. लेकिन बहरहाल अल्लाह ताला ने अपना खास फजल फरमाया और एक शौक Megjithatë, Allahu i जोश Madhërisëm और फिक्र tregoi mëshirën e tij të veçantë edhe njerëzit इंसामिया në njërën anë अल्लाह që ताला की ishin ओर झुकी भी रही me shumë patos edhe në anën tjetër ishin edhe të purulur para Zotit duke ju lutur atij, वो तो बार-बार बड़ी फिक्र के साथ sidomos ये दुआ के लिए kryetari i करते Gjelsës, kryetari i Gjelsës Lanës vazhdimisht më shkruante यही për एक मोमिन की lutje. शान है Pra kjo është puna e një besimtari, अपने हर काम को që अपनी तरफ ai मंसूब करने के बजाय çdo punë në vend ta emëroje për veten, और उसकी मदद ai duhet t'i referohet Zotit. और जब ऐसी सूरत हो Edhe kur ka një तो फिर gjendje अल्लाह ताला भी të tillë, अपने बंदों की मदद फरमाता है atëherë edhe Zoti i ndihmon besimtarët e tij. और जलसों के बारे में Edhe अल्लाह ताला për ने Gjelsës së Lanës, मसीह मौद अलैहिस्सलातु Zoti vet ka हुक्म फरमाया था premtuar, कि इनका निकाह vet ka thënë Mesiut i premtuar alayhi sallam që ai ti organizonte Gjelsës së Lanës जगह जमा हो në mënyrë që besimtarët e devotshëm दीनी और रूहानी तरक्की के të लिए mblidhen एहतमाम edhe करें करें të gjejnë mjetet e मिलकर përparimit të spiritualitetit të tyre. कुर्बान चढ़ाए Ata të përparojnë në जब ये dashuri नेक इरादे në mes veti और अल्लाह ताला की रज़ा के हुसूल edhe के लिए të fitojnë pëlqimin e Allahut. Pra, të gjitha këto organizimet kur janë për këto arsye, जमा होने वाले लोगों के लिए बेहतर सहूलतों और इंतजामात की edhe kur besimtarët e devotshëm mundohen तो फिर अल्लाह ताला तो me të gjitha aftësitë e tyre që ta fitojnë pëlqimin e Allahut, atëherë Zoti patjetër Zoti zakonisht vendos bekimin e tij. अगर कोई कमियां या खामियां Pra, në qoftë se रह do गई थीं, qoftë se do të जो नई kishin जगह edhe tmetat पहली मर्तबा जलसा në këtë मुनक़िद gjelse होने की वजह से për shkak se भी po जाएं, mbanim në një vend të ri, कोई ऐसी अचंभे की बात नहीं है atëherë Zoti i mbuloi लेकिन ato, क्योंकि इंसामिया की नीयत नेक होती है sepse qëllimi i organizuesve खुशी फरमाता është है i mirë. और फरमाई Prandaj, बस अल्लाह ताला की për shkak të सदापोशी की këtij वजह से mbulimi që në Zoti na mbuloi dobësitë tona, को अल्लाह ताला ne का duhet të jemi बहुत ज़्यादा mirënjohës शुक्रगुजार होना चाहिए i tij. Sot në botën e आज दुनिया Ahmediyatit, अहमदियत में हर मुल्क në में shumë vende po जलसे mbahet मुनक़िद हो रहे हैं Gjelse Salana. और तकरीबन जो Gati और gjithë तकरीबन vitin, सारा साल ही gjatë gjithë ये vitit तसलसल रहता है। mbahen Gjelse Salana. गुज़श्ता हफ्ते में जैसा कि मैंने कहा और हमसे जानते हैं Javën e जर्मनी का kaluar जलसा था ishte Gjelse Salana e Gjermanisë, edhe që sot po fillon Gjelse Salana e Kanadas. जो फिक्रें गुज़श्ता हफ्ते जहाँ की इंसानियत Shqetësimet që kishin pas xhamati i Gjermanisë javën e kaluar, और दुआओं की कैफियत ato shqetësimet और sot kanë कनाडा और filluar अमेरिका në xhamatin e Kanadas. Edhe këto shqetësime duhet të keni. लेकिन जब शामिलीन Kur जलसा edhe pjesëmarrësit भी e इंसानिया gjelses, की इस फिक्र को समझ nëse लें i kuptojnë këto shqetësime të और अपने organizuesve, आप को मेहमान समझने के atëherë ata duke menduar që edhe ata janë मददगार बन जाएं, bashkëpunëtor në organizimin e gjelses, ata sigurisht कम हो जाती do të fillojnë të ndihmojnë organizuesit. अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है कि अमूमन शामिल होने वाले Edhe kjo është një bekim i Zotit që pjesëmarrësit në këtë gjelse और दुआओं से zakonisht vinë për hir të Zotit. और जर्मनी की जमात ने इस साल Edhe në gjelsen e Gjermanisë, në përgjithësi, जमाती pjesëmarrësit kanë bashkëpunuar mjaft mirë जमाती këtë vit. इंसामिया से बहुत ताउन किया Zoti अल्लाह करे bëft edhe në इस वक्त Amerikë, अमेरिका और pra कनाडा में जलसे po आज शुरू po हो रहे हैं। fillon edhe gjelse salana e वहाँ भी Amerikës यहाँ edhe शामिल होने Kanadas, वाला edhe atje pjesëmarrësit e të dyja gjelseve, अपनी झोलियां भरने की फिक्र Zoti i करते हुए bëft që ata शामिल të bashkëpunojnë mirë me organizuesit और भरपूर फायदा उठाने
और अपने मकसद पैदाइश edhe ata të gjithë të përpiqen që ta fitojnë pëlqimin e Zotit की कोशिश करे në mënyrë që ne të jemi nga ata që do ta आगे बढ़ाने वाले हम हों do të përparojmë xhamatin e Mesihut e premtuar sallallahu alaihi wasallam me bekimin e Zotit kudo që kudo të mbahet xhelsa salana हर जगह दुनिया में जहाँ भी alhamdulillah kemi lajme të mira तकरीरों के मयार भी बहुत अच्छे होते हैं Zoti I bëft pjesëmarrësit që ata të përfitojnë sa më shumë nga këto gjelse edhe gjërat e mira që I marrin nga këto gjelse ti bëjnë pjesë të jetës së tyre. Si që tregova, sot po fillon gjelse salana e Kanadas, si dhe ajo e Amerikës. कनाडा और अमेरिका के जलसे हो रहे हैं अल्लाह ताला उनको इसकी तौफीक अता फरमाए Unë zakonisht kur marr pjesë personalisht në ndonjë gjelse, pas asaj vazhdimisht ju kujtoj në fjalimin e xumas që vjen pas gjelses, ju kujtoj për falënderimin e Zotit. आज भी यही मजमून रखूंगा Edhe sot, जलसे के हवाले से për shkak se sapo kemi përfunduar gjelseve në Gjermanisë, do t'ju kujtoj që ne të falenderojmë Zotin. ये दो बड़ी जमातें हैं जहाँ जलसे मुनक़िद हो रहे हैं और ये दुनिया में मुनक़िद होने वाले जलसे Bekimet që vijnë përmes gjelsës salanave janë të panumërta. Edhe ne duhet të jemi mirënjohës të Zotit për ato. और जैसा कि मैंने पहले भी Sot është vetëm xhamati musliman Ahmedia बयान किया है I cili për të cilin dielli është ngritur si ndritshëm. दिन चढ़ा रहता है यहाँ अगर इस वक्त दोपहर का वक्त है और Ja, sigur për shembull xhamati I Gjermanisë ka palosur gjelsen e tij edhe shikojmë që Kanadaja dhe Amerika janë të ngazluar për ta filluar gjelsen e tyre. Pra, këto bekime të Zotit janë të panumërta edhe janë shumë të mëdha. Edhe ne vazhdimisht ndjejmë barrën e falënderimit ndaj Zotit. Siç thot Mesihu premtuar në një poezi, në një versh të tij, si mund të falenderoj ty o Zot? Nuk është puna ime, nuk është puna ime që ta kryej këtë punë. Pra, bekimet që dha Allahu I Madhërisht Mesihut të premtuar, edhe sot e kësaj dite, Allahu ato bekime I jep xhamatit të tij. Çdo vit, çdo gjelse vjen me shumë bekime të Zotit. Edhe ne derisa të jemi të ngjitur me qenien e Mesihut të premtuar sallallahu alaihi wasallam, inshallah vazhdimisht do t'i shikojmë këto bekime. Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam thotë rreth kësaj: Falënderimi juaj I vërtet është takvaja juaj, pastërtia juaj shpirtërore. Nëse ju do t'i përvetësoni rrugat e takwas, atëherë unë do t'ju jap lajm të gëzuar që ju jeni qëndruar në kufi, atje ku asnjëri nuk mund t'ju pushtojë. Pra, edhe ata që po bëhen gati për të marrë pjesë në gjelsen e Kanadas edhe të Amerikës, si dhe edhe ata që kanë përfunduar gjelsen e tyre. Pra, çdo ahmedian duhet të ketë si qëllim që ta ngrej nivelin e takwas dhe të spiritualitetit.
siç thot Mesiu premtuar alayhi salam, që në qoftë se ne do të jemi ashtu, atëherë nuk do të ketë asnjë fuqi në botë e cila të mund të na dëmtojë. दुनिया की कोई ताकत नहीं है जो हमारे गलबे में रोक डाल सके. Fitoren që Zoti do t'ia jap Mesiu të premtuar alayhi salam. गलबा तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला ने ajo atë patjetër Zoti ia jep. Por kushti është që ne duhet të jemi të lidhur me qenien e Mesiut të premtuar. तो हम भी उस गलबे का हिस्सा बन जाएंगे जो अल्लाह ताला ने हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की Pra Ahmadianët që jetojnë në vendet, sidomos në vendet perëndimore, në Kanada, në Amerikë, në Gjermani, या दुनिया के किसी भी të gjithë Ahmadianët e këtyre vendeve duhet të kenë parasysh që fitoria jonë nuk është për shkak të këtyre mjeteve, për shkak të lehtësimeve të këtyre vendeve, apo për shkak të përparimit ton material, por ajo është vetëm e vetëm me anë të lutjes dhe me anë të përparimit të spiritualitetit dhe përparimit të takuas. Mesiu premtuar alayhi salam ka urdhëruar që xhamati të mblidhet her pas here për të pastruar. Qëllimi i kësaj është vetëm që xhamati të mos ndryshket. Ta shuaj etjen e tij, antarët e xhamatit vazhdimisht të karikohen. फिर अपने मकसद पैदाइश के असूल की कोशिश करे, अपनी इल्मी प्यास बुझाए, अपनी तरबियत के सामान करे. Pra edhe xhamati i Gjermanisë, i cili ka përfunduar gjelsen e tij, të mos ketë vetëm si kujtim gjelsen e kaluar para një jave, duke thënë se ai fjalimi ishte shumë i mirë, filani ilahi ishte shumë i mirë. Jo vetëm kaq, por antarët duhet i përfitsojnë ato gjërat që janë folur. Në të njëjtën mënyrë edhe pjesëmarrësit e Kanadas edhe të Amerikës duhet ta kenë. Vetëm atëherë ne mund ta falenderojmë Zotin, ashtu siç thot Mesiu premtuar alayhi salam, që ne nuk mund të falenderojmë Zotin vetëm përmes ne mund ta falenderojmë atë vetëm përmes ndryshimeve shpirtërore. Çdo çast ne duhet çdo çast të jetës sonë ta mbushim me falenderimin e Zotit. Çdo çast të jetës sonë ta kalojmë duke sjell një ndryshim të veçantë në jetën tonë. Kur ne do të bëhemi ashtu, atëherë edhe Zoti në mënyrë reciproke do të na dërgojë akoma më shumë bekime. Siç tha në atë ajet që recitova, që më kujtoni mua edhe unë do t'ju kujtoj, edhe më falenderoni dhe mos u bëni mirënjohës ndaj meje. Pra kur robi e kujton Zotin, atëherë edhe Zoti, i cili nuk harron asnjë vepër të robit të tij, edhe ai e kujton atë. और मेरा शुक्र करो और मेरी नाशुक्री न करो. बस जब बंदा खुदा ताला का जिक्र करता है तो अल्लाह ताला çfarë është kujtimi i Zotit? बंदे का बगैर जज़ा के नहीं जाने देता. Çfarë është kujtimi i Zotit? Do thotë kur Zoti i thotë se unë e kujtoj robin tim, i cili më kujton mua, çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që Zoti e bekon atë me mëshirën e tij, me bekimin e tij. Vazhdimisht i jep shenja
që ai është me जब të. अल्लाह ताला जिक्र करता है तो इसका मतलब है Edhe fillon pastaj një një varg bekimesh. Edhe fillojnë të ngrihen nivelet e besimtarit. I hapen rrugë të reja të përparimit shpirtëror. और तकवा पर चलने का एक नया सिलसिला शुरू हो जाता है नए मायार कायम होने लगते हैं I ndihmon gjatë vështirësive अल्लाह ताला pra अपने करीब करने के kur robi e falenderon Zotin dhe ai e kujton atë që ai është gjithë fuqishmi, atëherë edhe Zoti tregon fuqinë e tij. आफात से उसे बचाता है बस Edhe kur Zoti thotë se edhe unë ju kujtoj, do të thotë उसे सब ताकतों का मालिक समझकर Zoti उसकी पनाह में आने के jep लिए bekimet pa numërta një robi të tillë. उसकी मदद हासिल करने के लिए अल्लाह ताला का जिक्र करता है Vet merret me armikun e tij. अज़कुरुकुम कि मैं तुम्हारा जिक्र करूंगा I hap rrugë të ndryshme për इसका मतलब ये है furnizimin, për कि अल्लाह ushqimin ताला e tij. अपने ऐसे बंदे को इनामात से नवाजेगा उसे अपनी पनाह में ले लेगा Edhe pastaj njerëzit e botës le të bëjnë çfarë të duan për ta penguar atë. Nuk mund ta korrin sukses ata. बंदे को वहमो गुमान भी नहीं होगा और ऐसे कुर्ब पाने वाले लोग Pra, नहीं हैं vetëm kujtimi i Zotit, kujtimi që bëhet nga Zoti, हजार कोशिश कर लें është ai që të na shpëtojë. मकासद के हुसूल से नहीं रोक सकते बस जमात अहमदिया की तरक्की ऐसे जिक्र करने वालों से ही खुदा ताला ने वाबस्ता फरमाई Edhe pastaj vetëm sepse siç ju tregova, kujtimi i Zotit do të thotë Zoti ju na jep bekimet, edhe pas kësaj vetëm robi mund të bëhet mirënjohës. Prandaj në këtë ajet, pasi që Zoti përmendi që edhe unë do t'ju kujtoj, tha më falenderoni dhe mos u bëni mirënjohës. जिक्र के मजमून के साथ ही Sepse në momentin kur Zoti do na kujtojë ne, ai do të na kujtojë përmes bekimeve të tij. को याद रखने Kështu që rrjedhimisht ne do të bëhemi akoma më shumë mirënjohës të tij. ये अल्लाह ताला का फेल है और फिर Pra, इनामात ky ajet është shumë i veçantë. Edhe vazhdimisht në tërheq vëmendjen që ne të mos bëhemi mos mirënjohës të tij. और दौर शुरू हो जाता है एक नया सिलसिला इनामात शुरू Kush mund të jetë ai fatkeq i cili इस आयत में duke parë të gjitha këto bekime इस तरफ të bëhet prap mos mirënjohës. कि देखना कभी नाशुक्रगुजारों में से न होना Por shikojmë që robi वला तकफुर nganjëherë कभी edhe në mënyrë të pavetëdijshme bëhet mos mirënjohës të tij. अब कौन अक्लमंद Nuk thot me gojë, por और नेमतों को देखकर nuk tregon vepra të mira, nuk bën vepra të mira. Nëse nuk bën vepra të mira, atëherë ai कि इंसान लाशऊरी në njërin ai është duke u treguar mos mirënjohës ndaj tij. जब इंसान अल्लाह ताला के हुक्मों पर अमल नहीं करता तो बेशक वो जुबान से अल्लाह ताला के जिक्र का इजहार करे लेकिन अमली तौर पर वो अल्लाह ताला Nëse njeriu का इजहार do dikë shumë, atëherë ai vazhdimisht shikon gojen e tij, dëshiron इंसान को që i dashuri i tij të thot diçka dhe ai ta plotësojë atë. और याद Kështu që edhe ne, në qoftë se ne e duam Zotin, siç është përmendur në ajetin, në pjesën e parë të ajetit, atëherë ne duhet të jemi të gatshëm इसकी ख्वाहिशात को पूरा करूं për t'i dëgjuar urdhrat e Zotit. कब वो कोई बात करे और मैं उस पर अमल करूं Edhe siç thot Mesiu premtuar sallallahu vetëm atëherë do të na vijë ajo gjendje e cila është gjendja e vërtet e mirënjohës. नजर रखना भी जरूरी है Përndryshe उसकी दी është vetëm mos mirënjohje. का शुक्रगुजारी के जज्बात के साथ Pra vetëm në një ajet इस्तेमाल भी të vogël Zoti përcaktoi rrugë të tilla për besimtarin, वो कैफियत तारी होती है të cilat i mundsojnë rrugën e pëlqimit të Zotit.
तकवा से पैदा होती है और अगर ये हकीकी तकवा नहीं pastaj e afrojnë atë drejt Zotit, bëjnë atë si rob më i afërt i Zotit. Pra, kjo është ajo temë të cilën duhet ta kujtojë çdo ahmedian. Tani, si që tregova më parë, do të them disa gjëra lidhur me gjelsen e Gjermanisë. Si që tregova kësaj radhe kishim një vend të ri, edhe aty kishim ca lehtësime të mira, por ka pas edhe gjërat negative, por ato nuk ishin të tilla që organizuesit ti quajmë që janë shkaktuar nga organizatorët. Në fakt, perfeksionimi nuk mund të bëhet 100%. Vetëm Zoti është perfekt. Në punën e njeriu gjithmonë ka hapësirë për përmirësim. Edhe prandaj Zoti vazhdimisht në thotë që ne të bëjmë lutje. Thot ne ti përdorim mjetet e tij, përpiqemi me të gjitha mundësitë tona, pastaj çështjen duhet t'i dorëzojmë Zotit. Ai i rregullon gabimet që ne bëjmë. Pastaj rezultatet që dalin nga këto punë, Zoti na kujton që ne ta falenderojmë atë për shkak të tyre. Njeriu kur arrin një punë, një qëllim në rrugën e Zotit, atëherë ai duhet ta falenderojë Zotin në mënyrë që të përgatitet ai për të bërë hapin tjetër. Kështu na ka mësuar edhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. ताकि इन खामियों और कमियों में मज़ीद बेहतरी पैदा हो सके जब इंसान एक चीज़ disa gjëra që unë kam shënuar ose më kanë treguar do t'ju tregoj në mënyrë që vitet e ardhshme ti kemi parasysh. Por disa njerëz që më kanë treguar këto gjëra, të mos ata unë them atyre që ata të mos jenë nga ata që vetëm kritikojnë. Nëse kritikat e tyre janë për hir të Zotit, janë që gjelsa e Gjermanisë të përmirësohet vazhdimisht, atëherë është mirë. Edhe organizuesit duhet të jenë të hapur që të dëgjojnë të gjitha kritikat. इधर-उधर बातें करने के बजाय इंतजामिया को अपने मशवरे दें, उनको नकाइस बताएं जो आपने देखे. Edhe madje organizuesit duhet të shkruajnë të gjitha kritikat edhe për t'i përmirësuar ato. और इंतजामिया को भी खुले दिल के साथ तवज्जो दिलाने वाले. Një gjë që më kanë thënë ishte në sallën e burrave ishte një defekt, zëri kishte shumë johon. Organizuesit janë përpjekur që ta përmirësojnë këtë, por nuk ja dolën ashtu siç duhet. Kështu që vitin e ardhshëm patjetër duhet ta rregullojnë sistemin e zërit, sistemin fonik. Duhet ta dinë se ku është problemi, përse zëri përse kishte kaq shumë johon në sallë. Kjo është shumë e rëndësishme. Sepse pa e përmirësuar këtë, është vështirë që ti qetësoni njerëzit.
edhe sikur të keni të gjitha gjërat në mënyrë të duhur, edhe këtë nuk e keni, atëherë është vështirë që ta organizoni gjelsen, sepse njerëzit nuk mund të rinë të qetë pa dëgjuar mirë. Sidomos edhe në sallën e grave kishte ky problem. Por kësaj radhe unë kam parë diçka të mirë tek gratë që të paktën gjatë fjalimit tim ato ishin shumë të qeta, por edhe pse zëri nuk ishte aq mirë, prap ishin shumë të qeta ato, edhe me shumë durim, edhe me shumë vëmendje ato po dëgjonin. Unë këtë vëmendje e kam parë tek gratë e Gjermanisë për herë të parë. Disa mendojnë se jashtë ishte ftohtë edhe brenda ishte klim, prandaj gratë ishin ulur qetësisht, por ne nuk duhet të mendojmë kështu. Ne duhet të presim gjërat mira nga gratë tona. Unë mendoj se ato po i kushtojnë më shumë rëndësi gjërave të Zotit tashmë. Një gjë negative që kishte është edhe fëmijët, do të thotë gratë me fëmijë ishin ulur në të njëjtën sallë, edhe pse kishin vendosur një perde të vogël, por ajo nuk arrinte që të bllokonte zërin e fëmijëve. Kështu që edhe për këtë duhet të mendoni vitin e ardhshëm. Edhe organizuesit duhet të kenë parasysh këto gjëra. Edhe pesëmarrësit nëse kanë diçka për të thënë, le t'i tregojnë organizuesve në mënyrë që ata ta përmirësojnë gjelsen e tyre. Këshilli i Gjelsesalanës duhet të presë të gjitha këshillat, edhe duhet i dëgjoj ato. Por alhamdulillah, në përgjithësi hapi ynë është drejt përmirësimit. Për këtë duhet ta falenderojmë Zotin. Edhe miqt që kishin ardhur nga shtetet përreth Gjermanisë, ata kanë marrë përshtypje të mira për gjelsen. Unë kam pyetur miqt e huaj për organizimet e gjelses, edhe të gjithë ata kanë, alhamdulillah, janë kthyer, kanë marrë përshtypje të mira nga kjo gjelse. Prandaj, siç vazhdimisht ju them që çdo ahmedian duhet të shikojë përmirësimin. Madje siç ju them vazhdimisht, çdo ahmedian duhet të mendojë që ai është ambasador i ahmediatit në këtë botë. Vetëm në qoftë se do të mendojë çdo ahmedian kështu, atëherë miqt që vinë nga jashtë, ata me siguri do të marrin përshtypje të mira për xhamatin. Kështu që edhe gjelsa jon po bëhet një mjet shumë i fuqishëm për tabligh, për përhapjen e xhamatit. Madje vetëm duke e parë gjelsen janë bërë disa antarësime gjatë gjelsës. Pra disa njerëz kanë pranuar xhamatin. Pra janë modelet tona që inshallah do të sjellin edhe antarësime të reja.
Pra, pjesëmarrësit kanë marrë përshtypje të mira nga kjo gjelse. Por, fatkeqësisht, kishte ndodhur një ngjarje që më kanë njoftuar, ishte ngjarje e turpshme edhe ishte turpshme edhe për çudi ai do të thotë një njeriu ishte vjedhur kuleta e tij. Edhe ai ishte gjerman, një ahmedian i ri, por ishte kaq i çuditshëm që këtë gjë, pra ati ishte vjedhur kuleta dhe ai këtë gjë e merrte si mjet përparimi shpirtëror të tij. Organizuesit duhet të kenë shumë kujdes që të mos ndodh asnjë ngjarje e tillë. Ai gjerman po më tregonte këtë ngjarje me një mënyrë krejtësisht tjetër. Ai më tha që ishte njëri shumë i zemëruar. Ka qenë njëri që shpesh ishte bëhe gati të luftonte me të tjerët. Por thoshte se pasi që ishte bërë ahmedian, këtë nuk e shikonte tashmë në veten e tij. Më thoshte se në qoftë se kjo ngjarje do të ndodhte me mua para se të bëhesha ahmedian, atëherë unë do të luftoja me të gjithë njerëzit që ishin të pranishëm aty. Edhe do të shqetësoja organizuesit jashtë mase shumë. Por ishte vetëm ahmediati, pranimi i ahmediatit që unë e durova, edhe madje gjeta një durim shumë të madh në veten time. Edhe thot ky është një ndryshim shumë i madh për mua, thot. Pra ati ishte vjedhur kuleta dhe ai këtë ngjarje po e tregonte për përmirësimin e vetjak. Pra ai thoshte se ishte çuditshme që vetëm nga ahmediati një njeri i zemëruar bëhet një njeri kaq i butë. Pra kjo është një mirësi e Allahut, bekim i Zotit. Njëkohësisht kjo ngjarje është mësim për ahmedian të vjetër, të cilët zemërohen shpesh. Ata që janë ahmedian nga lindja, pra që janë lindur ahmedian. Antarët e xhamatit mes ahmediatit duhet të fitojnë një aftësi për t'i kontrolluar emocionet e tyre. Nuk duhet të zemërohen për gjëra të vogla. Pra, ahmediati duhet të ndikojë në thellë në veten e tyre. Ne duhet të tregohemi të duruar. Sidoqoftë, këto gjërat negative që dalin, ne marrim edhe mësime nga këto. Në përgjithësi, pjesëmarrësit edhe të gjithë ata njerëz që ishin aty, bashkëpunimin që kanë treguar, organizuesit duhet i falenderojnë ata. Njëkohësisht edhe pjesëmarrësit, duke parë organizime të mira, t'i falenderojnë organizuesit. Në Gjermani, alhamdulillah, ahmedianët që janë të rinj kanë përfituar mjaft mirë edhe kanë krijuar një patos të ri në veten e tyre ndaj xhamatit. Allahu i shtoft ata sa më shumë. Si që tregova, të rinjt kam parë në veçanti në të angazluar ndaj xhamatit. Në xhamatin ton, nëse një njeri tregohet i pakujdesshëm ose i lëkundur, atëherë Zoti krijon qindra njerëz të tjerë, të cilët e përmirësojnë veten edhe tregohen të mirë në xhamat. Kjo është vetia e xhamatit, që nuk gjendet në ndonjë vend tjetër. Allahu e shtoft këtë veti sa më shumë. Lidhur me gjelsen,
një punë e rëndësishme është edhe puna e palosjes pas përfundimit të xhelses. Sidomos kur xhamati merr një vend me qira për një kohë të shkurtër. Këtu kishte edhe këtë shqetësim kanë pas organizuesit që pas xhelses si mund t'i palosni të gjitha gjërat, si mund t'i palosin të gjitha gjërat, sepse në qoftë se do të kalonte një ditë më shumë, atëherë xhamati do të paguante shtrenjtë atë vend. Pra, ata kishin si synim që xhamati të mos pësonte ndonjë humbje. Por alhamdulillah, me bekimin e Zotit, njerëzit janë përpjekur shumë edhe brenda 2 ditësh i kanë dorëzuar atë pra vendin e xhelses pronarve. Aksionet që bëhen para xhelses edhe pas xhelses kanë marrë pjesë shumë ahmedian. Sidomos këtë vit kanë marrë pjesë shumë nga ata të cilët kanë marrë azil në këtë vend. Unë u them atyre që pra azil kërkuesve që erdhen në këtë vend, ata kur nuk duhet të harrojnë xhamatin pas rehatis. Pasi ata kur do të gëzojnë letrat ose kur do të rregullojnë letrat në këtë vend, atëherë ata nëse do të harrojnë xhamatin, atëherë do të mund të fitojnë disa gjëra materiale, por jetën do e katandisin keq. Unë kam takuar shumë njerëz, shumë njerëz edhe që vinin më përpara, edhe njerëz të rinj, dhe kam parë që alhamdulillah njerëzit po i afrohen xhamatit më shumë. Allahu i mundsoft që ata ta pranojnë xhamatin sa më shpejt. Kur do të botohen raportet, do të mund të dëgjoni edhe për shtypet e të tjerëve. Do t'i tregoj për një njeri, një krishter nga Malta, është gazetar, shkruan shumë artikuj. Ai më thoshte mua që kishte shënuar shumë pika nga të gjitha fjalimet. Thoshte se kur do kthehem në vendin tim do të shkruaj për të gjitha këto pika. Në veçanti thoshte se fjalimi im i fundit i kishte pëlqyer shumë. Pra, ndërsa fjalimi im i fundit ka qenë vetëm për xhamatin, për reformimin i xhamatit. Por alhamdulillah edhe një krishter, ai që kishte ardhur me sinqeritet, ka përfituar nga ai fjalim. Ishte edhe një tjetër njeri, avokate, ishte grua, e cila e kishte pëlqyer xhelsen shumë mirë. Edhe ajo thoshte se kishte parë diçka të mirë që në xhamatin ton kemi një zyrë të veçantë për t'i rregulluar çështjet familjare, probleme. Edhe ne si ahmedian, pra duhet ta forcojmë këtë zyrë edhe duhet jemi të fortë që të mos ndikohemi nga gjërat që dalin që vijnë nga jashtë. Pra ishte avokate dhe i kishte pëlqyer zyra e avokatisë së xhamatit. Edhe thoshte se kjo është mirë që çështjet tuaja zgjidhen brenda për brenda.
unë e falenderoj Zotin shumë, edhe xhamati duhet ta falenderoj. Duke kur dëgjoj këto përshtypje, sepse po shikoj që Islami që erdhi përmes Mesiut të premtuar alayhi salatu selam në këtë kohë është po sjell një famë të mirë për jo muslimanët. Këtu duhet të marrin mësim ata Ahmedian të vjetër, të cilët duke lënë zyrën e xhamatit, zyrën e avokatisë së xhamatit, shkojnë në gjyqet edhe pastaj kishim një program të veçantë me mysafir gjerman. Gjeta mundësi, gjeta rastin të shpjegoja mësimet e fesë islame. Me që ishte me gjermanët, prandaj pash që kishin shumë pak pjesëmarrës nga pjesëmarrësit e zakonshëm. Fjalimi im, edhe pse ishte pak i gjatë, por me shumë durim ata kanë dëgjuar. Ndërsa ishin disa të cilët kur largoheshin nga salla kërkuan falje që po largoheshin shpejt. Një pjesëmarrës që më tokoi mua pastaj, ai thoshte se nuk e ndjeva fare kohën që ka kaluar kaq shumë kohë, sepse fjalimi i kishte pëlqyer shumë. Një krishter amerikan thoshte se fjalimi ishte shumë i mirë, që mësimet e fesë islame për herë të parë kishte dëgjuar në këtë mënyrë. Dua t'ju tregoj që këtu nuk është diçka, nuk është e mira e folsit, por gjithë kjo dituri gjithë këtë dituri e kemi marrë nga Mesiu premtuar alayhi salatu selam. Pra, ne vetëm kur i shikojmë këto bekime, kur i shikojmë këto bekime, zemra jon mbushet me lavdërimin e Zotit. Kam bërë një takim edhe me student Ahmedian dhe Ahmediane. Edhe atyre unë u thash që ju në vend ju duhet ta merrni Kur'anin si libër që për të hulumtuar. Me bekimin e Zotit, shumë nga studentët në Gjermani po përparojnë edhe marrin nota të larta në Gjermani. Edhe ata, pra student, qofshin vajza, qofshin djem, duhet ta falenderojnë Zotin që Zoti ju ka mundsuar pra qëndrimin në Gjermani, edhe ata me bekimin e Zotit po përparojnë shumë në dije. Detyra e tyre është mësimet që fitojnë nga shkollat duhet t'i kenë duhet t'i zbatojnë sipas mësimeve të Kuranit. E pastaj t'i shërbejnë edhe xhamatit. Duhet të përmendja edhe për MTAN, pra për kanalin e xhamatit. Në Gjermani
vullnetarët që kanë punuar në kanalin e Xhamatit edhe kanë dhënë shumë emisione drejt për drejt, ishin shumë të bukura. Ata janë përpjekur me të gjitha mundësitë e tyre për t'i quar të gjitha emisionet në barë botën. Unë, inshallah, deri të kthehem në Londër, shpresohe të kem një tuf letrash me falënderime të njerëzve të cilët e kanë ndjekur gjithë gjelsën përmes kanalit MTA. Që nga Gjermania ka përgatitur, pra ka bler një kamion edhe ka përgatitur atë vetëm për MTA-n, ka rregulluar të gjitha sistemet e kanalit televiziv brenda kamionit. Më përpara xhamati i Gjermanisë përgatisti një dhomë të veçantë vetëm për MTA-n, por tani alhamdulillah ata gjithat sisteme kanë kaluar në një kamion edhe atë e marrin ku të dëshirojnë. Pra alhamdulillah xhamati i Gjermanisë po përparon mjaft shpejt edhe në kanalin MTA. Allahu i shpërbleft të gjithë vullnetarëve. Një gjë që kam parë për herë të parë që gjermanët kanë krijuar shumë kontakte me njerëzit, me intelektualet, me media, sidomos organizata e të rinjve të xhamatit ka arritur shumë. Allahu i shpërbleft të gjithë që kanë punuar në këtë sferë. Për shkak të këtyre kontakteve erdhën shumë deputet edhe politikan edhe më takuan mua në Council Hall. Kemi bërë edhe një mbledhje, kemi organizuar edhe një mbledhje edhe më dhanë mundësi që unë t'ju tregoja mësimet e Islamit para intelektualve. Ishte një mbledhje mjaft e bukur. Veç kësaj kam ndjerë që njerëzit po i kushtojnë rëndësi për ta dëgjuar realitetin e fesë islame. Pra kontakte që ju keni gjetur, inshallah Zoti i bekoj këto, edhe në njërën anë si që shikojmë në botë që muslimanët ose disa njerëz përhapin sherr edhe frikë në emër të Islamit, ndërsa inshallah ne të bëhemi përmes këtyre kontakteve të përhapim Islamin me dashuri edhe me dëmshuri, edhe ne sa më shpejt ti përhapim mësimet e fesë islame ashtu siç duhet. Allahu na mundësof që ta bëjmë ashtu. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر